Star. Unë jam Juli Gjokaxhi, do të jemi bashkë për zhvillimet kryesore të ditës. Ju njoh më njëherë me to. Ndalemi fillimisht në ngjarjen e rëndë të ndodhur në mbi kalimin e Fushkrujës, aty ku tre të rinj humbën jetën në një atentat. Hetuesi ditën e sotme janë kthyer sërish në vend ngjarje. Janë shoqëruar në komisariat 20 persona, të cilët u lanë më pas të lirë, ndërkohë që ka dyshime të forta sipas grupit të hetuesve se një tjetër makinë i ka mbajtur tre të rinjt në vëzhgim. Në atentat janë përdorur tre armë. Lëvizja Socialiste për Integrim ka çuar në SPAK 24 kompanit fiktive, të cilat përfituan para nga inceneratori Tiranës, sipas Monika Kryemadhit, e cila ka dalë sërish përpara mediave ditën e sotme. Në SPAK janë dorëzuar 3.660 faqe, 30 milion dollar është evazioni fiskal, ndërsa dëmi në total që i bëhet buxhetit të shtetit arrin në shifrën 189 milion dollar. Edi Rama, tha Monika Kryemadhi, më e pakta që duhet të bëj është të jap dorëheqjen. Të dhënat e sistemeve të informacioneve të shërbimeve qeveritare janë të sigurta dhe janë të paprekura. Kjo është garancia që vjen nga Kryeministria më njëherë pas lajmit për sulm kibernetik të ngjashëm me atë që ka ndodhur në Ukrainë, në Gjermani apo edhe në Belgjik. Disa nga shërbimet, të cilat kishin kaluar online, sot janë kthyer sërish në sportela. Familia Ferraj, e cila u terrorizua ditën e shtunë nga vitrinë Çobaj, kërkon mbrojtje nga institucionet. ABC ka shkuar në banesën e kësaj familje, që jeton në kushte shumë të vështira ekonomike, dhe sjell disa detaje të reja për ngjarjen e rënd. Janë mbajtur mbi 4 orë peng dhe një nga vajzat e familjes është përdhunuar. Inzeti përvëllues parashikohet që të mbrinë në vendin ton në gjysmën e dytë të kësaj jave. Temperatura tejet të larta edhe në vendet e tjera europiane, madje edhe në Britaninë e Madhe parashikohet që temperatura të shkojnë 41 gradë Celsius, ndërkohë që në Itali, në Francë dhe në Greqi kanë filluar zjarret masive. Ne ndalemi më gjerësisht me zhvillimet e ditës. Në ndalimi do të flasim për atentatin e ndodhur në mbikalimin e Fushkrujës, ku tre të rinj kanë humbur jetën. Hetuesit janë kthyer në vend ngjarje ditën e sotme. 20 persona janë shoqëruar në komisariat, janë marrë në pyetje dhe më pas janë lënë të lirë. Ka dyshime të forta se një tjetër automjet është përdorur në këtë atentat, i cili shërbente për të vëzhguar lëvizjet e tre të rinjve. Sipas grupit të hetuesve, nga ekspertiza e bërë deri tani, rezulton që në këtë atentat janë përdorur tre armë. Policia u rikthye sërish në vendin ku një ditë më parë u vran Brilant Martinaj, Diklem Vata dhe Besmir Hoxha në një atentat të mirë organizuar në mbikalimin e Fushkrujës. Ata rindërtuan edhe një herë skemën e krimit, mbi bazën e pamjeve të disa kamerave të sigurisë së bizneseve të zonës. Grupi i hetimor dyshon se në një prej makinave që lëviste shumë pranë mbikalimit, të ndodhej personi që kishte informuar atentatorët për lëvizjet e tre të rinjve. Ata dyshohet se u ndoqën që nga rinasi. Po e njëjta makinë, sqarojnë burimet, mund t'i ketë ndihmuar autorët për t'u larguar nga fshati Larushk, me njëherë pasi dëgjon mjetin, bashkë me tre armët Kalashnikov brenda. Brilant Martinaj dyshohet të jetë objektivi atentatit të ndodhur ditën e djeshme në mbikalimin e Fushkrujës. Si pas policisë, ky dyshim përforcohet edhe mbi faktin se pjesa më e madhe e plumbave ishte qitur në vendin ku ai qëndronte i ulur si pasager. Si pistë kryesore, policia dhe prokuroria kanë atë të hakmarrjes dhe përplasjes mes grupeve kriminale. Tre të rinjt janë persona me precedent kriminal dhe pjesëtar të grupit të Ervis Martinaj. Kushëriri i këtij të fundit që u vra në atentatin e djeshëm, Brilant Martinaj, ishte i dyshuar për vrasje me paramendim, e kryer në bashkëpunim dhe armbajtje paleje. 23 vjeçari dyshohej si autori vrasjes së policit Giulio Prela dhe ish policit Xhelal Reçi, ndërsa dy viktimat e tjera, Diklen Vata dhe Besmir Hoxha, për shpërndarje dhe trafik narkotikësh. Pas ngjarjes në polici u shoqëruan të paktën 20 persona dhe pasi u morën në pyetje, u lan sërish të lirë, ndërsa disa të tjerë nga Nikla dhe Fushkruja me precedent penal u shpallën në kërkim policor si persona që mund të kenë ndjeni për rrethanat e krimit, pasi nuk u gjetën në banesa gjatë kontrolleve të RNA-s. Për të identifikuar atentatorët apo porositësit e krimit, policia kërkoi edhe ndihmën e... Shkojmë drejt për së drejti në prokurorinë e posaçme. Ilir Beqa është ministri i shëndetësisë, apo ka dalë, ndjekim prononcimin? Dihet që është ajo që po ndjek prokuroria e sterilizimit. Në këtë cilësi jam thirrur sot dhe kam dhënë përgjigjet e mia dhe shpjegimet tjera para dy prokurorëve dhe
Lukës, faleminderit. Vetëm për dosjen e sterilizimit zoti Peqa? E duroni vetëm për sterilizimin. Jo, nuk e duron, faleminderit. Kishit me një çantë sot, çfarë kishit aty? Materiale, materiale pune. Okej, ju faleminderit. Ka padur materiale. Ky është prononcimi shumë i shkurtër i ish ministrit të Shëndetësisë Ilir Beqa, i cili në fakt ka hyrë për të dëshmuar i thirrur nga prokurori çështjes ditën e sot me që prej orës 10 para dite. Bëhet fjalë për koncensionin e dhënë për sterilizimin e pajisjeve kirurgjikale, sikurse e pam zoti Beqa foli fare shkurt, është prokurori Edvin Kondili, ai që ka çështjen tashmë. Beqa ka qenë sot në SPAK i pashoqëruar nga avokati, ka dhënë sqarime për tenderin që u fitua nga kompania Sani Service në pronësitë biznesmenit Ilir Rapaj, bëhet fjalë për koncensionin i cili ka vlerën rreth 100 milion dollar, është dhënë me firmën e Ilir Beqes në 2015-ën, është kjo koha kur ai drejtonte Ministrinë e Shëndetësisë. Është hera e parë që ish ministri jep deklarime në prokurorinë e posaçme, ndërkohë që më herët lidhur me këtë koncension, është pyetur ish zëvendës ministri i Shëndetësisë Klodian Rjepaj. Po kështu deklarime kanë dhënë edhe antarët Komisionit të Koncensionit dhe Sterilizimit. Prokurori është duke hetuar pas kallëzimit të nismës thurje në dhjetor të 2015-ës me dyshimin se Beqa ka favorizuar në garë kompaninë fituese pronarisë së cilës rezulton mik i ish ministrit. Një muaj më parë, SPAK troshi dokumentat e sterilizimit në spitalet e vendit e tashmë është në fazën përfundimtare të hetimeve. Ne do të metemi, do të flasim për SPAK, por këtë herë për një tjetër çështje, për dosjet që ka dorëzuar Monika Kryemadhi, kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim, të 24 kompanive fiktive të cilat përfituan para nga inceneratori i Tiranës. Sipas Monika Kryemadhi, janë 3660 faqe të dorëzuara me fakte dhe prova, ndërkohë që evazioni fiskal dyshohet të jetë rreth 30 milion dollar dhe dëmi në total 189 milion dollar. Sipas Monika Kryemadhi, Edi Rama duhet i jap dorëheqjen. Lëvizja Socialiste për Integrim ka cilësuar të përfunduar hetimin e nisur me ekspertët e saj për kompanitë fiktive, që u krijuan për të përfituar miliona euro të lidhura me kompanitë e inceneratorve. Monika Kryemadhi njoftoi shtesën e padis në SPAK për çështjen e inceneratorve. Prej ditës së sotme, përmes shtesës së kallëzimit që kam nisur në drejtim të prokurorisë speciale antikorrupsion, e cila ka në dispozicion një dokument që i provon këto krime, janë në total 3.641 faqe dokumentacion të cilat përfshin librat e shitjes dhe të blerjes të 24 kompanive fiktive. Këto kompani fiktive, që kanë një apo dy punonjës, të cilët nuk disponojnë licenca profesionale në fushën e ndërtimit, kompani pa historik me eksperiencat të ngjashme në punë publike apo private, janë përgjegjëse për realizimin e skemave financiare nga qeveria shqiptare për të përvecuar fondet publike përmes koncensioneve dhe kontratave të partneritetit publik-privat. Dëmi që këto kompani kanë shkaktuar buxhetit të shtetit, për Kryemadhin ka vlerën e qindra miliona dollarëve. Dhe ndërsa 30 milion dollar është vlera e evazionit fiskal në lidhje me tre koncensionet e inceneratorve të përfundimit të analizës financiare të këtyre kompanive fiktive, LSI ka evidentuar që i ka dërguar me materiale në SPAK të cilat faktojnë këto kompani, janë përgjegjëse për një evazion fiskal më të madh, të cilat në total kapin vlerën 189 milion dollar. Për kryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim, afera është e përmasave të mëdha dhe do duhet të shoqërohej me largimin e kryeministrit Rama. Dorëheqja e menjëhershme e kryeministrit Rama është më e pakta që do të kishte ndodhur në një vend normal dhe europian. Por veprimi i shpejtë dhe i plotë i drejtësisë për të çuar përpara zyrtarët përgjegjës të shkeleve ligjore të koncesioneve të inceneratorëve dhe ata përgjegjës për anën financiare të saj është akoma dhe më i rëndësishëm. Pas denoncimit të Kryemadhit pak ditë më parë, rezultoi që shumë prej kompanive të lidhura me inceneratorët kishin pronar fiktiv, emrat e të cilëve ishin përdorur pa dijenin e tyre. Të 20 arrestuarit për hapjen e kontenerit me banane kanë mohuar të kenë patur dijeni. Dytë arrestuarit e kompanisë Ziko kanë pohuar se në fakt porosia është bërë online, janë plot 49 kuti me banane të cilat janë nxjerrë nga kontenieri në cilat dyshohet se ka patur kokainë. Policia e Durrësit nuk ka zbuluar ende se në Çrethana u hap kontenieri me banane, ku dyshohet se ka pasur lëndë narkotike. Në të mungojnë 49 arka me banane. Nisur nga ky fakt, janë ngritur dyshime se është marrë një sasi e konsiderueshme kokainë, që mund t'jetë shehur mes bananeve. ABC mëson sa të ishin porositur nga kompania Ziko SHPK, që tregton banane. Agentët e shitjes së kompanisë
Nazmia Gjata dhe Altin Muaremaj kanë thënë policisë se nuk kanë lidhje me hapjen e kontenerit, duke shtuar se porosia është bërë online. Kanë theksuar se nëse do të kishin informacion se konteneri ishte hapur, do të raportonin më njëherë, pasi mbajnë përgjegjësi për mallin. Një ditë më parë u arrestuan 20 persona, punonjës të sigurisë së portit, agent doganor dhe dy punonjësit e kompanisë Ziko, që të gjithë mohuan të kenë informacion për hapjen e kontenerit. Burime nga prokuroria i than ABC-s se po kqyren pamjet e kamerave të sigurisë. Kjo procedurë do të marrë kohë, pasi do të monitorohen rreth 200 orë regjistrime. Kontenieri ka mbritur në portin e Durrësit në datën 8 korrik dhe ishte nisur disa javë më parë nga Ekuadori. Dalim dhe flasim për një tjetër ngjarje të rëndë ndodhur ditën e sotme. Një i dënuar në burgun e Durrësit ka varur veten. Ishte i dënuar me 14 vite burg, quhet Roland Hasani, 52 vjeç, sipas të dhënave, vuante nga probleme të shëndetit mendor. I dënuari për vrasje, Roland Hasani, u vetvar me lidhësën e atletes në burgun e Durrësit. 52 vjeçari ndante qelin me një të burgosur tjetër, i cili po flinte. Hasani u dërguar në spitalin e Durrësit në gjendje të rëndë, por nuk mbijetoi. Ishte dënuar me 14 vite burg, pasi në 29 qershor të vitit 1997, ditën e zgjedhjeve, në bashkëpunim me tre persona të tjerë, ekzekutuan dy komisioner të Partisë Socialiste të Leskovikut. Ngjarja ndodhi në Ersek tek bashkia, kur komisionerët Nako Skupa dhe Ilirian Arapi po transportonin kutitë votimit, ndërsa u plagosën dhe 5 persona. Ata qelluan me armë dhe hodhën tek dera e bashkisë 5 granata. Roland Hasani u largua nga vendngjarja dhe u shpall në kërkim. Ai u arrestua disa vite më pas dhe po vuante dënimin në burgun e Durrësit. Kryeministri Edi Rama niset sot për në Bruxelles për konferencën e parë ndër qeveritare që do të mbahet ditën e nesërme. Është konferenca e parë ndër qeveritare që shënon edhe çeljen zyrtare të negociatave mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Do të jetë shoqëruar nga një grup prej 25 zyrtarësh të qeverisë që lidhen me procesin, siç është ministra e jashtme Olta Gjashka dhe kryenegociatori Zef Mazi. Konferenca e parë ndërqeveritare do të zhvillohet nesër, vendimi u mor të shtunën kur Maqedonia e Veriut votoi pro propozimit francez. Sali Berisha ka falendëruar Bashkimin Evropian për çeljen e negociatave duke angazhuar se Partia Demokratike do të plotësojë të gjitha kriteret dhe kushtet e vendosura në kapituj të këtyre negociatave. Ish kryeministri ka kërkuar kryeministrit Edi Rama të heqë dorë nga amnistia fiskale. Në një deklarat nga selia Partisë Demokratike, Sali Berisha falenderoi në emër të demokratëve vendet e Bashkimit Evropian për vendimin e tyre për çeljen e negociatave për Shqipërinë. Në emër të Partisë Demokratike, e cila ka qenë dhe mbetet lokomotiv e proceseve të integrimit, shpreh mirënjohjen më të thellë dhe falënderimin më të përzemërt për Komisionin Evropian dhe vendet anëtare të Bashkimit Evropian, për vendimin e tyre fisnik dhe miqësor ndaj Shqipërisë dhe shqiptarëve, aspiratave të tyre për integrimin e plot të vendit në Bashkimin Evropian si e ardhmja më e shkëlqyer e tyre. Në prag të një vendimi historik për Shqipërinë, Berisha i kërkoi Ramës të tërheqë projektligjin për amnistin fiskale. Të mos guxoj të provokoj partnerët tanë, por të deklaroj me njëherë se ai heq dorë përfumimisht nga ligji i amnistisë fiskale, kundër të cilit është shprehur haptas Komisioni Evropian, janë shprehur qartë dhe vendet anëtare të BE-s, qoftë dhe me Karrige Bosh në takimin e tij të fundit. Pavarësisht vendimarrjes së Ramës, Berisha premtoi se Partia Demokratike në qeverisje do të anulloj ligjin dhe do të denoncoj këdo që do të depozitoj para të dyshimta në Shqipëri. Partia Demokratike angazhohet para partnerve tanë se, me të ardhur në pushtet, ajo do të invalidoj amnistin fiskale e kriminale të Edi Ramës dhe do vendos para ligjit të gjithë personat që kanë përfituar nga kjo amnisti
duke u kërkuar originën e të ardhurave. Gjatë deklaratës për media, Berisha prezentoi dhe sekretarin e ri për marrëdhëniet ndërkombëtare në PD, Enrit Ceno. Nxehti përvlues parashikohet të përfshijë territorin e Shqipërisë gjatë gjysmës së dytë të kësaj jave. Temperaturat sipas meteorologëve mund të shkojnë mbi 40 gradë Celsius. Vala e të nxehtit afrikan që prej disa ditësh ka përfshirë Evropën, në Shqipëri parashikohet të kulmojë të mërkurën. Temperaturat sipas meteorologes Lajda Porja në zona të caktuara do t'i kalojnë 40 gradë Celsius. Ne do jemi më në brendësitë kësaj vale duke filluar që nga dita e mërkurë dhe në vijim, ku do të ketë rritje të ndjeshme të temperaturave, ku ne presim vlera 40 gradë, zonat izoluara mbi këtë vlerë dhe parashikoj që të paktën të qëndrojë jo vetëm gjatë gjithjavës, por edhe në fillimin e javës tjetër, më pas do kemi edhe një tërheqje për disa ditë të kësaj vale. Vlerat më ekstreme, termometri i parashikohet të shënojë në ulësirën perëndimore, ndërsa në Bregdet temperatura do të luhaten nga 35 deri në 38 gradë Celsius. Që nga Shkodra, Tirana, Elbasani, Gjirokastra, Fieri, Lushnja, Berati do jenë pikërisht këto qytete të cilat do të regjistrojnë vlerën 40 gradë, lehtësisht mbi 40 lokalitete të vogla në qarkun e Gjirokastrës dhe Elbasanit, Cerriku, Ura Vajgurore, Kuçova, ku priten vlera mbi 40 gradë, rreth vlerës 37 apo 38 gradë do jenë kryesisht në Sarandë dhe Ksamil, ndërkohë Velipoja, Shëngjini dhe Lezhë do jenë rreth vlerës 35-36 gradë, Durrësi në vlerën jo më shumë se 35 gradë. Problematike situata paraqitet dhe në zonat malore, pak më freskët pritet të jetë në juglindje të vendit. Gjithë qarku i Korçës pret vlera 34, zonat izoluar 35 gradë. Do thoja problematike situata paraqitet në Kukës, Hasë, Koplik, ku edhe në këto zona do të shënohen 38, nuk përjashtojnë edhe 39 apo 40 gradë Kopliku. Shqetësuese sipas meteorologes Lajda Porja, do të jetë dhëra, ndërsa rreshjet do të mungojnë. Do jenë kryesisht në orët e pasdites ku do të ketë forcim të ndjeshëm, ku problematike do paraqitet. Jug perëndimi, kryesisht qarku i Vlorës, si edhe veri perëndimi dhe në këto zona nëse do të ketë vatra zjarri, era ndihmon edhe në zgjerimin e hartës së tyre. Kjo është vala e dytë e të nxehtit me të cilën po përballet vendi, pas asaj në qershor, që konsiderohet dhe më e gjata e viteve të fundit. Do flasim për familjen Feraj, e cila u terrorizua nga 38 vjeçari Vitrin Çobaj. Tashmë kjo familje, e cila jeton në një gjendje të vështirë ekonomike, kërkon mbështetje nga institucionet shtetërore. Nuk po flasim për mbështetje financiare, por në aspektin e sigurisë. Elton Ika, gazetari ynë, ka qenë pranë kësaj familje ditën e sotme, na sjell edhe fjalën e tyre. Gjendja sikur të dashini nga pami dhe shtetë e vështirë, për 4 ora dhe zi 38 vjeçari këtë familje e mbajti pengë dhe përdunoi njërën nga vajzat. ABC 3 ditë pas ngjarjes tronditse në familjen Feraj, udhëtoi drejt fshatit Brataj të Selenicës. Makina të çon deri në qendër të fshatit, ndërsa banesa ndodhet në këtë kodër. Ecëm rreth një orë në këtë rrugë për Bagëti. Kur mbërritëm u përballëm me mjerimin e kësaj familjeje, që mëngjesin e së shtunës u mbajt peng për 4 orë nga një 38 vjeçar, që i dhunoi dhe përdhunoi vajzën 17 vjeç. Në banes gjetëm vetëm nënën dhe fëmijët e vegjël. Kryefamiliari kishte shoqëruar vajzën e madhe për të kryer ekspertizën mjekoligjore tek Spitali i Vlorës. Kjo është dhoma ku qëndrojnë fëmijët e familjes Feraj dhe pikërisht dhoma ku autorit i ka mbyllur fëmijët fillimisht pasi ka hyrë brenda banesës për të kryer aktin e rënd. E tronditur zonja e shtëpisë shpjegon veprimet që kreu 38 vjeçari Vitrin Çobaj në dhomën e fëmijëve. I mbylli dhe u rinte gjatë gjithë kohës afër që të mos ikni fëmija në dhoma. Me çfarë ishte në dorë? Kishte armë? Në dorëm kishte një çifte me dy gryka. Te kjo dhoma këtu pasaj i mbylli fëmijët dhe... I mbylli këtu pasaj, vetëm sa je hitë dhe dhe kështë fëmijëve uri lozi në brënda që me qëli mos dilni fëmija në dhoma. 38 vjeçari nga fshati Vajzë i Vlorës, pasi u sigurua që fëmijët nuk hapnin dot derën, shkoi tek dhoma tjetër, ku ndodhej çifti bashkëshortëve Feraj. Kjo është edhe dhoma ku 37 vjeçari lidhi çiftin e bashkëshortëve. Fillimisht ka lidhur burin, ndërsa më pas
bashkëshorten e tij. 41 vjeçaria tregon se agresori tentoi të abuzojë seksualisht dhe me të. Mua më lidhi duart, te hekuri krevatit këtu, te koka krevatit. Po. Kurse bashkëshorti i lidhi këmbët te krevati, në fund të krevatit. Pasi na ka lidhur, shkoi preu prap litar tjetër dhe erdhi më ka lidhur këmbët edhe duart për siguri, që t'ishte i sigurt me veprimet që do kryente më mbrapa. Pasi te krevati tentoi të abuzonte me juve pastaj. Po, po. Po unë e kundështova, i thash që nuk e të drejtë. Nëna i shpëtoi përdhunimit, ndërsa vajza e madhe që është me aftësi të kufizuara, jo. Çoba e nxori me dhunga banesa dhe e çoi tek stalla e bagëtive. Autori në kërcënimin e armës dhe një fike ka abuzuar me 17 vjeçaren sipas edhe dëshmisë së saj, pikërisht në këtë vend, në një stallë e cila ndodhet pak larg shtëpisë. E vetmja që mundi të largojë nga shtëpia ishte vajza 15 vjeçare. Shkoi në fshat, takoi kryeplakun, i cili më pas lajmëroi policinë. Ajo vazhdon të jetë tronditur dhe ka një kërkesë. Pak e trëmbur. E trëmbur nga ngjarja apo jo? Po. Çfarë kërkon ti sot? Çfarë kërkon ti sot? Çfarë ndihme? Një shtëpi të re. Nëna kërkon mbrojtje nga institucionet, pasi janë në gjendje shoku. Sot unë më shumë kërkoj për vetëm jetën e fëmijëve. Që të jetë në mbrojtje. Të jetë diku në një vend që unë mos kem më merak për fëmijët e mi. Kjo familje jeton në Mjerim, vetëm me paratë e kempit që merr 17 vjeçaria dhe krye familjari. Kanë kaluar 3 ditë nga kjo ngjarje dhe vetëm sot në mesditë kanë shkuar tek shtëpia e tyre. Punonjësit e bashkisë të Selenicës jashtë kamerës tan për ABC se do t'i ofrojnë kësaj familjeje një banesë sociale në qendër të fshatit ose në qytet, ndërsa fëmijët do të trajtohen nga psikologët. Mbrojtja e fëmijëve nga ngacmimet seksuale është qëllimi kryesor i projektligjit të prezantuar ditën e sotme në Komisionin e Sigurisë nga deputeti Alvizje Socialiste për Integrim Erisa Xhixha. E depozituar në muajin nëntor të vitit të shkuar, ku vendi vetëm javën e fundit të kësaj legjislature nisi të shqyrtojë nismën ligjore për mbrojtjen e fëmijëve nga ngacmimet e pedofilëve, e propozuar nga deputeti LSI-s Erisa Xhixha. Nisma u mor siç ajo ka shpjeguar pas përsëritjes së disa rasteve skandaloze të ngacmimeve seksuale në shkollat publike të vendit. Nuk është vetëm qëllimi pasja e një regjistri. Qëllimi është parandalimi i veprave penale të ngacmimeve seksuale. Parandalimi sipas draftit do të ndodhë përmes krijimit të një regjistri me emrat e ngacmuesve. Fazën e parandalimit është si monitorimi këtyre grabiqarëve seksual nga policia shtetit, prandaj ne kërkuam që vendodhja e regjistrit dhe përpilimi të ishte nga policia e shtetit dhe jo nga drejtoria e burgjeve. Në Komisionin e Sigurisë pati debat se kush do të mund të ketë akses në këtë regjistër. Megjithatë, deputeti e Xhixha u shpreh se shkollat janë të parat që do t'i referohen. Punëdhënësi, siç ka detyrimin për të marrë dëshmi penalitetit, ketë detyrimin të marri dhe një vërtetim nga regjistri. Është ky person në regjistër apo jo? Sepse rastet janë flagrante, rastet ku sistemi arsimon ka dështuar dhe ka mundësuar rekrutimin e personave me dënime të tilla, është evident. Personat abuzue si pas propozueses do të jenë nën monitorim për lëvizjet e tyre, jo vetëm brenda një qyteti. Detyrimi i pedofilve apo i personave për të raportuar për para policisë për lëvizjet e tyre brenda vendit. Unë jam e shqetësuar, po unë dua që policia e shtetit të di vendodhjen e këtyre personave dhe nga lëvizjet nga një qytet në tjetrin, jo vetëm nga një shtet në tjetrin. Komisioni i Sigurisë miratoi draftin vetëm në parim, ndërsa nga Partia Socialiste ishin propozuar disa amendime dhe miratimi në parlament pritet të ndodhë pas shtatorit. Të dhënat e sistemeve të informacionit të shërbimeve qeveritare janë të sigurta dhe janë të paprekura. Kjo është garancia që vjen nga Kryeministria. Me njerë pas lajmit për sulmin kibernetik të ndodhur, një sulmi cili duket se është ngjashëm ato të ndodhur në Ukrainë, në Gjermani, apo edhe në Belgjikë. Një ditë pas mbylljes së shërbimeve publike online dhe faqeve qeveritare, me arsyetimin e një sulmi kibernetik të sofistikuar nga jashtë vendit, Kryeministria qetëson qytetarët. Të dhënat e sistemeve të informacionit të shërbimeve qeveritare janë të sigurta dhe të paprekura. Sulmi kibernetik sqarohet në njoftimin për shtyp të Kryeministrisë,
është i ngjashëm me ato të viteve të fundit në domenet qeveritare apo private në Ukrainë, Gjermani, Lituani, Maltë, Holland, Belgjik dhe vende të tjera të rajonit. Këto metoda maskohen fillimisht me sulme të tipit ransomware, me anë të cilave keqbërësit kërkojnë të largojnë vëmendjen nga qëllimi real, që është sulmi ndaj sistemeve kritike. Hapi i dytë i këtij sulmi të përqendruar dhe të sofistikuar është goditja në sistemet kritike digjitale të shtetit shqiptar për t'i nxjerrë jashtë funksionit. Për kthimin e situatës në normalitet, kryeministria thotë se Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit po bashkëpunon me ekspertë Microsoft dhe Jones Group International, kompania amerikane që u kontraktua nga qeveria për sigurinë kibernetike pas publikimit të dhënave personale të qytetarëve. Sistemet qeveritare kanë të gjitha backup dhe janë të sigurta. Në këtë moment jemi duke verifikuar sistem pas sistemi që këto të fundit jenë të sigurt në çdo element përpara se të kthehen sërish online dhe në funksionalitet të plot. Paralelisht, të gjitha aktorët institucional janë në gatishmëri të plot dhe në komunikim të vazhdueshëm për hetim të thellë e të detajuar të këtij krimi kibernetik. Deri në përfundim të kundërsulmit, Ministria e Brendshme bën të ditur hapjen e sportelëve fizike për shërbimet thelbësore të policisë së shtetit dhe gjendjes civile. Të marrë shërbim përmes portalit e-Albania apo në konsulata aktualisht është e pamundur. Faqet e aplikimit online janë mbyllur dhe ende nuk ka një datë për rikthimin e aksesit në to. Kryeministri Edi Rama shkrua në Twitter se nëse nuk do të ketë surpriza, shërbime do të rikthehen shumë shpejt. Agresori, thot shefi i qeverisë, nuk ka arritur të shemb sistemin e mbrojtjes dhe është në tërheqje. Profesori i njohur Ervin Karamuço më është bashkuar në studio për diskutuar së bashku për një seri ngjarjesh, në fakt që ka ndodhur gjatë fundjavës. Përshëndetje. Mirëserdhët, profesor. Faleminderit për ftesën. Me rritjen e temperaturave po na rriten edhe ngjarjet e rënda, padyshim që më e rënda është ajo që ndodhi në mbikalimin e Fushkrujës, ku tre të rinj, fare të rinj në moshë humbën jetën. Ishte kronike një vrasje të paralajmëruar, sikur se duan të thonë disa nga ekspertët? Policia e shtetit ka disa sisteme të informacionit kriminal në të cilat janë të shënuara e zeza mbi të bardhë të gjithë llojet e kontingjenteve dhe rreziqet e mundshme, madje edhe zonat e nxehta, nëpërmjet analizave që bëhen në mënyrë të vazhdueshme. Dhe edhe për këtë ngjarje ata kishin goxha informacion, madje po dëgjoj edhe gazetarët e kronikës shpesh e kanë përmendur që grupe kriminale, sidomos në aksin Nikël, Fushkruj deri në Lezhë, janë goxha problematik dhe gjatë verës mund të priteshin përplasje. Dhe kjo ishte përplasje e radhës, një përplasje shumë e rëndë, sepse kishte të bënte e para me sigurinë publike, rrugë nacionale, në mesin e një dite me trafik shumë të rënduar në atë zonë. Duhet të thënë diçka që vetëm shumë pak, mund të them kilometra larg, ishin dy postologjet policisë shtetit, të cilët ishin aty, njëri ishte rrugor dhe tjetëri ishte i rendit, të cilët sapo kanë parë tymin janë afruar pasaj për të parë çfarë ka ndodhur, sepse fillimisht kanë dyshuar që mund të ishte një aksident i rastit. Është thënë shpesh që mund të që mbas goditjes me armë të këtyre viktimave t'i kenë vënë zjarin. Jo, ajo ka ndodhur vetëm për shkak të plumbave. Ka pasur një fuqi zjarri të jashtëzakonshme në distancë shumë të afërt midis autorëve dhe viktimave dhe ka qenë një ekzekutim shumë agresiv, shumë gjakatar. Pra nuk kanë dashur të lënë asnjë lloj dëshmitare, qoftë edhe të plagosur në vendngjarje, janë larguar, rrethimi i vendit ngjarjes ka qenë me problematika, madje janë haruar dhe ca gjoja që i kanë mbledhur vet gazetarët, sepse ka qenë në një trajektore dhe në mënyrë lineare, në mënyrë të vazhdueshme. Pra kanë goditur fillimisht makina dhe pasaj kanë ndjekur dhe njërin prej viktimave për ta ekzekutuar dhe atë që mos linin po. Ajo që bën përshtypje në këtë rast, se metodologjia, tipologjia e kësaj ngjarje ka qenë e njëjtë me ngjarjet e tjera dhe këtu fillon dhe profilizohen dhe kush mund t'i bëjë këto. Ka qenë që kemi disa djegje që quhen djegje stacionare të provave, që do të thotë fillimisht kanë djegur makinën që janë larguar dhe më pas dyshohet që kanë djegur dhe makinën tjetër me cilën janë transportuar në një vend tjetër. Pra janë dy makina në të cilën njërin prej tyre janë gjetur edhe armët, mos gaboj, një është Kalashnikov dhe një është MP5. Si do të thotë MP5-a është një armë disi më e sofistikuar. Po, është më e sofistikuar edhe përdoret jo rëndom në të gjitha këto atentate. Profesor, u bë disa herë që flasin për metodologjinë e kryerjes së krimit apo e kryerjes së atentatit. Dhe gjithmonë dalin këto të dhëna që ishte qitës profesionist, vrasës me pagesë etj. Si këto. Janë shqiptar?
apo janë Un kam pasur rastin të kemi kontakt për para disa ditësh në Romë dhe më shton një lajm i cili është disi duhet na alarmoj ne në Shqipëri, sidomos strukturat lizbatuese. Policia italiane nuk ka më problematika të shtuara siç ka qenë me trafikimin që njerëzore, lëndën narkotike, se sa më shumë ka tashmë një alarm dhe një frikë të shtuar nga vrasit në pagesë shqiptare. Janë vrasit të cilët shkojnë, marrin porosi, kryen detyrën dhe largohen. Janë si fantazma, thonë. Dakor. Dhe ky është një problem, po pra, ky është një problem që ne e kemi këtu, është një problem i brendshëm që ne kemi filluar edhe po e eksportojmë. Që do të thotë, këta njerëz janë rritur, janë stërvitur dhe janë të gatshëm të kryen çdo gjë. Kujti përkasin, kam punuar në forcat speciale, kam punuar... Jo, absolutisht, ne kemi të gjithë logistikën publike që një njeri i zakonshëm në kushtet e një rrethi kriminal të stërvitet, të ketë poligon, të ofrohet një poligon qitje, të ofrohen taktika të ndryshme, eksperienca që cila vjen edhe nga ndërkombëtarët, ne jemi pjesë e një krimi transnacional ku ka shumë profesionist. Kemi pasur vrasës me pagesë që i kemi arrestuar dhe atëre kemi marrë vesh që janë trajnuar edhe nga mafia ruse, edhe nga mafia georgiane, edhe nga krimi organizuar i shumë vendeve të tjera, që janë shumë më profesionist se sa ne. Dhe po flasim që krimi organizuar në Shqipëri është në gjeneratën e tretë, që do të thotë janë më profesionist dhe janë mbi të gjitha më të pasuruar për të shfrytzuar çdo lloj mjeti. Ma dje, kjo ka qenë një rezik i madh, mu nuk më ngjan shumë profesionist të ndalosh në mes të rrugës një autokolon me makina, vetëm për të vrarë tre persona dhe për të larguar, jo. Nuk është kjo një tipologji profesionistësh, jo. Po mund të jetë mënyrë për të dhënë mesazh. Ajo është më shumë për të dhënë mesazh, por nuk është shumë sepse ata kanë rrezikuar shumë. Në ata aks rrugor mund ishin ndaluar, mund ishin bllokuar diku nga policia, pra kishin një risk shumë të lartë që edhe mund të arrestoheshin në flagrant. Dakor, dhe vim këtu, po as u ndaluan as u identifikuan nga policia. Tani ne kemi një pyetje shumë e madhe. Si ja dalin gjithmonë të ikin këta? Ne kemi një problem shumë të madh. Përpara rreth 3 javësh policia e shtetit ka lajmëruar për mbritjen e 10 makinave që kishin një radar rrugor. Po ato radar rrugor, ashtu siç i kemi parë ne informacionet, nuk janë vende për gjobat e qytetarëve, se ngjan si një fitore shumë e madhe që po vendosim shumë gjoba, jo. Ato janë me sistem software për të identifikuar njëkohësisht edhe targat e vjedhura. Dhe nëse do të ishin ato radar në ata aks rrugor, do të ishte identifikuar targa që është e vjedhur dhe menjëherë sinjalizohet grupi i gatshëm më afërt i cili bën edhe ndalimin e automjetit. Ne nuk e kemi vënë këtë ende në funksion dhe nuk e di pse. Jemi në një sezon shumë të rënduar ku tipologjia e tyre në mënyrë të përsëritur është me makina të vjedhura, me targa të vjedhura. Pra, sa më shpejt të vihet në funksionim kjo teknologji, aq më shumë ne do të parandolem gjëra të tjera në të ardhmen, sidomos në akse rrugore. Në rastin më të fundit kishte goxha kohë, kishte rreth një vit që ishin vjedhur targat. Edhe në ngjarje të tjera targat kanë patur 3, 4, 5 muaj ose deri edhe një vit që janë vjedhur. Si ka mundësi që dalin në rrugë me automjet, me targat vjedhura dhe nuk asnjë patrull policia nuk kupton asgjë? Sepse nuk i përket... Duhet këtë një loj listimi, apo e? Listimi, po listimi është më mirë karakteri teknologjik. Një person i cili mund të memorizoj 10 targa, po jo 1000 targa, sa mund të jenë të vjedhurat, nxjerrja e shpërdorimit e tjerë e tjerë. Po sistemi është ai që nuk gabon. Sistemi, pra, sistemi. Po pra, dhe sistemi, dhe për këtë sistem është investuar dhe nuk është vënë në funksion. Dhe kjo është një handicap, kjo është një mangësi e punës policisë shtetit, sidomos gjatë këtij sezoni ku pritet që ky sistem të parandalonte shumë ngjarje kriminale në akset tona rrugore. Kjo është e zeza mbi të bardhë, është shkruetur, për çfarë funksionojnë këto teknologji? Si ka mundësi që gazetar, ekspert, të kronikës, paralajmërojnë? Pra në një farë mënyrë e dinë që do të ketë ngjarje, do të ndodhin gjëra, madje gati, Artan Hoxha Biles jep edhe një lloj direktive se ku mund të ndodhin, për pasera. Si ka mundësi që humbin asnjë maskë nga policia? Pasi ndodhi kjo ngjarje dhe dolën edhe identitetet e viktimave, të gjithë filluan të thonë, po mirë se ky ka bërë këtë, ky këtë, njihet me kë ka hasmërinë me këtë grupi këtu. Si ka mundësi që të gjithë di kanë këto, po policia nuk i di? Policia nuk mban dokënd në monitorim? Unë ju thash që në fillim të kësaj interviste që ne kemi një sistem, madje janë disa apo njëri është kryesori i cili ka një informacion analize mbi të gjitha sagën e vrasjeve dhe konflikteve përplasje midis grupeve kriminale të zonës së Fushkruajës deri në Lezhë. Më falni, dhe nëse keni parë këto kohë, janë shumë vrasje, sidomos nga viti 2018-18, që kanë të bëjnë me grupe disi të identifikuara që kanë pasur përplasje edhe në rasti konkret. Tani problemi është këtu.
çfarë analize bëjmë ne, çfarë parandalimi bëjmë ne, çfarë masash deterrente marrim ne ndaj këtyre personave, ndaj grupeve kriminale në përgjithësi, pse duhet më njëherë mbas post factum ne të çojmë më njëherë FNSH, RNA, radar, helikoptere etj etj, gjë që kanë konkluduar që nuk ka asnjë person të arrestuar, asnjë person të ndaluar, disa të shoqëruar, po ende pa dhënë një informacion konkret. Pra, kjo është një punë e policisë e cila duhet të vi, Jay Albanese është një profesor nga më të mëdhenj kriminologjist në Shtetet e Bashkuara i cili thotë do ta luftoni me teknologji krimin organizuar, me forcë, me burime njerëzore, nuk e luftoni dot më, është e pamundur. Policia ka vënë shpërblim 3 milion lek, që besoj janë të reja, pra 30 milion lek të vjetra për ata që kanë informacion për autorët e këtij krimi. Policia është në dieni se kush janë grupet tani, që janë përplasur. Tani, po cili qytetar shqiptar do të merrte guximin jo për 30 milion lek të vjetra, po për sa doni që të përfshihen në këto gjëra. Çfarë garancie, prandaj jo më kot po apyeste. Çfarë garancie kanë qytetar shqiptar që mund të ketë një lloj dienie? Një qytetar shqiptar, policia shqiptare, policia shqiptare nxjerr informacione që nuk duhet i nxjerrë për veten e vet. Imagjino se çfarë mund të bëj. Pra, një qytetar shqiptar i cili shikon lajme të penduar që flasin për bashkëpunim të organizatave kriminale me funksionar të lartë policisë shtetit duke i dhënë paga mujore, e ka të pamundur të besojë që me informacionin e tij ai do të jetë i qetë dhe do të gëzojë ato lek. Pra, është një tentativë të kot. Kalojmë një tjetër zhvillim që lidhet edhe këtë herë me portin e Durrësit. Edhe këtu ngrihen pikpyetje shumë të mëdha. Si është e mundur për dieni për ta sjellë kujtesë edhe njëherë shikuesve nga një kontener me banane 49 arka ose kuti janë marrë, dyshohet se ka patur kokainë, se nuk vajtën të vidhin 49 arka me banane, 20 persona janë arrestuar që janë pjesë administratës atje ose edhe të firmës e cila kishte porositur bananet. Por edhe në këtë rast, nuk dim se kush është përfituesi i drogës, pra ai që ka marrë drogën. Tani s'ka ndryshe. Si është e mundur që janë po të njëjtat kompani, sepse një kompani në rast se vërtet do ta bënte një gjë të tillë, në momentin e parë që kapi nuk mund ta përsëriste, apo jo? Po sepse janë porosi që nuk bëhen sot për sot, po janë të mbartura në muaj, sipas ngarkesave për kace dhe dispatcher për kace që i sjelli pastaj në linja të caktuara dhe nuk mbrin vetëm nga një port A ke një port B, po kalojnë disa porte se kanë dhe ngarkesa të tjera. Ajo që kemi parë në këtë rast në taktikat që ka përdorur krimi organizuar, deri tani kështu po gjykohet edhe kështu po aludohet, është fakti që nuk po futen më në port. Pra porti është parë si një risk i lartë tani edhe për shkak të kapjes së ngarkesave të tjera, por po bëhet transporti ajo që kemi parë edhe në Spanjë, sidomos në Spanjë nga Rada, nga pjesa përpara ku janë zona e pritjes për të futur në port dhe aty ka informacione nga ana e policive partnere që mund të jenë përdorur edhe dron, mund të përsi aeror, por ka filluar së fundi është kapur një organizat kriminale, janë kapur dron amfib në Nui. Dhe kjo organizat që është kapur në Spanjë, që i përdorë të këto, ka lidhje me një organizat tjetër shqiptare. Dhe unë nuk e shikoj të largët ditën, ma dje edhe në rasin konkret, që t'jen përdorë të lojë dronësh, të cilët janë shumë komod për ta sjellë që nga Rada deri në brigjet e Qerretit, atë Golemit, Mallin, sepse ai dron mban deri 80-100 kg dhe është shumë i rehatshëm për ta bërë atë pa u pikasur nga ana e policisë kufitare. Dhe kjo radë do të thotë që duhet shtohen mini radarat, por prapë mbrim këtë teknologjia. I ka Guardia di Finanza në Itali mini radar që shikon gjithë gjiret e mëdhaje, pse? Sepse e di që ka një risk të lartë midis anijeve që presin për të futur në port dhe brigjeve nga të cilët pritet që të vi malli nga nëpërmjet anijeve të vogla, dronëve aeror, dronën amfib në New York të vegjël e kështu me radhë. Pra dihen këto risje dhe duhet marr masat më njëshme për të ndikuar jo vetëm tashmë portet, po edhe bregdetin tonë. Çfarë ka ndryshuar në masat që ka marrë qeveria shqiptare? Në shtetin shqiptar në fakt, sepse nuk është thjesht vetëm policia aty, janë disa struktura që duhet funksionojnë, përfshirë edhe shërbimet inteligjente ose shërbimin e vetëm inteligjent që ne kemi. Me gjithë këto rastet, kapjes së kokainës në portin e Durrësit, shihni të ketë ndryshuar diçka? Shiko, është për të ardhur keq që shumicën e rasteve, mund të them 90% e rasteve, ne e kemi me sinjalizim nga policitë partnere dhe kryesisht DEA amerikane, ato që vinë sidomos nga Amerika Latine.
dhe DEA ka pasur një aktivitet të shtuar si kundër kemi folur edhe herë të tjera së bashku, por në këtë rast nuk ka pasur një sinjalizim. Pra ka qenë një anije që do të futet në portin e Durrësit dhe ka pasur risk të lartë për të kontrolluar, sepse dihen që këto ngren një alert madh sidomos kur vjen nga Amerika Latine, kur ke pasur edhe ngarkesa të tjera, një histori të së kaluash me ngarkesa kokaine, dhe tashmë prandaj u thash ka ndryshuar taktik. Dhe kjo taktik duhet të ndrojë në ndryshime taktikave se si duhet interceptuar, pra si duhen zbuluar këto pa ardhur ende në portet tona. Dhe kjo na bën që ne të kemi hetime proaktive vet. Ne duhet të rritemi vet, nuk duhet të presim vetëm informacione nga ana e partnerëve tan. Sepse në fund të fundit ne jemi taksapagues dhe presim nga ana institucioneve tona që të punojnë edhe kur nuk kanë informacion nga ana e partnerëve tyre. Të shohim se çfarë masazh do të merren për të mos ripërsëritur atë që kemi thënë që ngarkesa edhe kur konstatohet duhet gjurmohet, mos bëhet kapja në portin e Durrësit, që të shkojmë tek porositi, si, po me sa duket pritet filli rrugës, nuk kalohet asnjëherë në. Po ka qenë një sasi e madhe. Me sa dyshohet deri tani ka qenë një sasi e madhe, të shikojmë hetimet deri ku do shkojnë, por hetimet do të jenë shumë të ngadalta se sa prerja e mallit, distributimi i tyre, vajtja në destinacione të tjera. Ata janë më të shpejtë se sa shteti, janë gjithmonë një hap përpara. Dhe me qëse zhvillimet janë shumë të kësaj fundjamëve, po i marim gjitha me radhë. Kjo lidhet me krimin kibernetik, lidhet me sistemet shqiptare, me Albania kryesisht, por edhe tjerat. Në fakt, në momentin kur qeveria shqiptare proklamoi kalimin e shërbimeve online, thuaj se të gjitha shërbimeve online, pikpyetja e madhe që unë ngrit ishte pikërisht kjo, siguria. Dhe ja ku jemi sot. Jemi në momentin që kemi një sistem të paralizuar, kemi rikthim sportelesh për disa shërbime ditën e sotme, si gjendja civile apo edhe shërbime të tjera. Ajo që nuk është ndodhur, po pra, ajo që nuk është thënë këto ditë është fakti që Shqipëria ka shumë kohë që është në një sulm të vazhdueshëm, intensiv kibernetik. Që mos gaboj vitin e kaluar vetë ngriti të shqetësim parlamentit shqiptar ministri i mbrojtjes, jo ministri i brendshëm, por ministri i mbrojtjes i cili kërkoi urgjentisht rritjen e pagave, krijimin e një strukture të veçantë dhe lidhjen e një marrëveshje me një partner të huaj që do na ndihmonte hë për hë që ne të kishim një logjistik të fuqishme për të kundërpërgjigjur këtyre sulmeve. Sulme ka pasur sidomos janë të intensifikuar mbas 24 shkurtit të fillimit të sulmeve të Rusisë në Ukrainë. Ajo ka ndërmarrë një sës sulmes në kuadër të luftës kibernetike, jo vetëm për Ukrainën, por për shumë shtete të cilat ishin aleata dhe mbështeten Ukrainën në luftë. Dhe keni parasysh ne kemi qenë antar të Këshillit të Sigurimit e kryesues etj. Por në këtë rast ka dyshime shumë të forta që ky sulm nuk ka ardhur nga Rusia, nga Irani. Po pse? Irani, sepse ne kemi pasur disa ngjarje ditë e fundit me mekun, me agent të gardës revolucionare të cilët janë arrestuar, janë shoqëruar dhe në mediat iraniane Shqipëria është njëstruar si një vend armik që po sulmon të gjithë të kaos të madhe të shtetit të tyre në lidhje me një opozit që ata e quajnë terroriste dhe ka dyshime shumë të forta që Shadow, Black Shadow dhe Deus janë dy grupe shumë të fuqishme që Amerika i ka shpallur grupe terroriste të hackersave iraniane mund të kenë sulmuar sistemet tona të mbrojtjes teknologjike. Tani, ne nuk kemi në sistem mbrojtje të jashtëzakonshëm. Nga sa thonë ekspertët të paktën, çështja është dakord e sulmon Irani për këtë që po bëhet aktualisht, që para dy vitesh u arrestua një iranian, tani janë dy të tjerë që janë hetim nga spaku. Por çfarë përfiton? Përveç se shkakton këtë turbullirën tek ne? Unë nuk jam ekspert i fushës, por ne dim protokollet e sigurisë, ato që i japim studentëve në lidhje me krimin kibernetik dhe mund t'ju them diçka. 81% sot që ne flasim me sulmeve kibernetike kanë të bëjnë me gjopvënie virtuale. Që do të thotë ai merr informacionet, i inkripton dhe ti nuk hyn dot më në ato informacione pa ju dhënë atyre gjop. Dhe ka pasur gjop për shembull kompanive të mëdha të gazit etj., madje edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës që janë vendosur ransomware që quhet metodologjia që përdoret në këto raste. Dhe në rastin shqiptar, jam në një dilemë të madhe për të përcaktuar, por këto dy grupe që ju përmenda, Black Shadow dhe Deus, janë të dyja grupe iraniane, këto janë edhe për gjobënje, janë edhe për kryerjen e akteve terroriste ndaj vendeve jo mike. Që do të thotë, duhet jemi më shumë të kujdesshëm, se sa thjesht. Qeveria shqiptare e para ka bërë shumë mirë që ka bërë një shutdown plot gjithë sistemit, se ndryshe ai sistem nuk do të funksionon, nuk do të ekzistonte më në mënyrën se si ata do ndërhynin.
duhet marrë masa urgjentisht për të trefishuar rrogat e atyre personave që merren me si janë njerëzit më të paguar në gjithë botën, vetëm Shqipëri nuk paguan aq sa duhet. Dhe treta duhet të krijojë një qendër, atë që normalisht është hedhur si propozim edhe po fillon të ngrihet, ajo qendra e madhe e mbrojtjes kibernetike, sigurisht me asistencën huaj, është shumë e nevojshme. Ne nuk jemi gati, ne jemi institucione shumë modeste për të përballuar sepse janë të koordinuara, pra nuk e bën një burim sulmi, e bën disa burime. Madje duhet të them edhe diçka, që këto burime janë të koordinuara midis hackersave dhe qeverive të vendeve jomike. Iranit, Rusisë, ju shikoni janë bashkë, po takohen për ditë, kanë krijuar alianca. Raporti të famshëm të shishit që diskutuam 3 javë më parë. Raporti shishit e ka paralajmëruar që do ketë sulme të intensifikuara në lidhet me sistemet tona kombëtare. Atëherë, kalimi i gjithë shërbimeve online që bëri Shqipëria pak javë më parë ishte në kohën e gabuar? Jo, kërkonte si para mas. Në rast se kishin gjitha këto zona, që kërkonte një para përgatitje për të lloj skenarësh. Kërkonte një para përgatitje, unë mbaj mend që është bërë një marrëveshje në atë kohë edhe me një grup të madh, konsorcium ndërkombëtar për mbrojtjen kibernetike, por nuk është ai mjaftueshëm. Ata thirren kur ka një detektim caktuar, po ndërkohë që ata vinë dhe fillojnë të marrin masat edhe ose udhëheqin gjithë operacionin kundër kibernetik, kundër sulmeve, duhet të ketë ekspert mirëfill dhe një bërtham shumë të mirë, specialistë shqiptar. Ne i kemi këta, po i kemi të keq paguar dhe të keq trajtuar. Pra duhet t'i trajtojmë mirë, duhet t'i japim një status të veçantë, duhet t'i kemi avantgard për çdo lloj sulmi. Sigurisht të gjitha vendet e përparuara shkëmbejnë informacion dhe asistencë midis tyre. Dhe ne nuk do të jemi një rast përjashtimor, por duhet kemi një bërtham të mirë kombëtare për këtë punë. E kuptoj. Mirë, të shohim se si do të veprohet edhe në këtë rast, pavarësisht se kryeministria garantoi që të dhënat janë paprekura, janë të sigurta e tjera si këto, po të shohim në varësi se sa do të vazhdojnë të na shërbejnë për sportele, do të kuptojmë edhe se si shkon çështja e sistemit. Profesor, ti kthemi pak asaj që nuk hynë të këto krimet e rënda, për cilat folëm deri tani, po ama hynë me atë përditshmërinë që na rrezikon jetët të gjithëve, sëmos tani instinën e verës. Gjatë fundjavës në Jal ndodhi një incident shumë i rënd, një gomone që humbi drejtimin, përplasi dy të rinj. Nuk e di se si është gjendja shëndetësore e djalit, po ishte një gjendje shumë të rënd. Është i rënd ende. Sa thash, një gjendje të rënd. Dhe ngjarja përsëritet sot në Jonufër, në Vlorë. Këtë herë plagoset një djal i vogël, 7 vjeç që ishte brenda në ujë. Çfarë po ndodh? Që s'kemi roje bregdetare këtë e dim. Që mënyrën se si qarkullojnë këto mjetet ujore, edhe këtë e dim, po pak përgjegjshmëri njerëzore, ta nisim nga kjo? Po pse mos funksionoj? Donjëherë ja vlen të bëjmë edhe pak moral. Ajo që i kam bërë unë vetes pyetje këto ditë është kjo. Ne kemi një polici e cila funksionon me dy standarde në rastin konkret. Kur flasim për përdorusit e rrugëve, ne atyre i gjobitim, i kontrollojmë për alkole, për gjithçka. Këta të detit ne s'i kemi kontrolluar asnjëherë. Thjesht u themi a ke leje drejtimi, por nuk i dim ç'a gjendje janë. A kanë pirë alkol, a kanë marrë në një lëndë narkotike, psikotrope etj etj. Ç'a gjendje janë? A janë të ndërgjeshëm, a janë të aftë për të vepruar? Pra, a kanë probleme të shëndetit mendor? Ne i lëm këta njerëz që të vijojnë e të navigojnë në të gjithë pjesët e jugut pa ditur ç'a risku kanë, ç'a rrezikshmërie kanë. Madje edhe rregullat ne na ndodh në çdo sezon që bëhen 2-3 aksidente të tilla dhe pastaj fillojmë marrim masa, vendosim policinë kufitare, kontrollojmë çdo gjë. Madje e kemi masa drastike, drakoniane. Ne e bllokojmë komplet, mbajmë mend jet skit, ato motorët e ujit, i bllokuam komplet. Jo, atyre krijoi një korridor të caktuar dhe ato janë mjete për argëtime dhe për atraksion turistik, për persona të caktuar që kanë çik adrenalin më shçuar se sa tjerët. Por, duke shpëtuar këta, duke shpëtuar, nuk po flasim që ngjarja Jales ishin në det duke natuar, dhe nuk ishte ndarë mirë zona, po flasim që ishin në breg, duke shijuar rrezet e diellit. Atëherë ç'a ndodh? Ka diçka që nuk shkon, ka një mungesë të kontrollit ujor, detar, bregdetar, të gjitha këto mjeteve lëndruese dhe personave që i drejtojnë këto. Duhen kontrolluar gjithkohon ashtu si ne kontrollojmë të gjithë përdorusit e rrugës të automjeteve. Do të jetë i njëjti standard sidomos gjatë sezonit, se do kemi ngjarje të tjera. Të shpresojmë të mos kemi, sepse në fakt vit pas viti shënohen. Ndoshta kjo e Jalës ishte më e rënda se skenaret, vajton deri në breg, po brenda në ujë kemi pasur. Jo, aty nuk është thënë diçka, po shikoni pamjet. Po. Aty ka pasur një rrezik shumë të madh që motoskafi mbasi ka rënë personi në det dhe është kthyer mbrapa, çka bën një trajtor shumë të gjatë për të goditur pastaj dy pushuesi që kanë qenë tek bregu. Ka qenë gati për pak metra duke goditur një mjet tjetër lëndrues i cili vinte në gji, i cili kishte turist brenda. Rreth 8-9 turist brenda, me disa prej tyre ishin në të huaj. Dhe ka shpëtuar vetëm se ai ka shtuar shpejtësinë për të mos pasur kolizion. Ai qartë.
Dhe si pjesë të fundit, dhe këto të doja të ata shfrytëzonim, kemi sërish ngjarje të rënda në burgjet shqiptare. Sërish një person në është vetëvarur në burgun e Durrësit ditën e sotme. 51 vjeç, thuhet që ishte me problemet shëndetit mendor, që këtu ka diçka që nuk shkon. Një njëri dënuar me 14 vite burg, si mund të qëndrojë në burg normal kur ka problemet shëndetit mendor? Janë shkelje të gjithë protokollave dhe rregullave rregullores europiane të burgjeve, po ashtu rregulloreve tona kombëtare. Nëse ti mban një person me probleme të shëndetit mendor, edhe pse ai në momentin që ka kryer krimin nuk ka qenë me probleme të shëndetit, por sigurisht riaktivizohen mbrapa gjatë vuajtjes së dënimit. Ai menjëherë zhvendoset në një ambient të përshtatshëm për t'u trajtuar si i tillë. Sigurisht ne kemi ambientet të tila, spitali Burgut, Lezhë që është hapur një piesë asaj që trajtohen, ka qenë dikur kruja dhe ajo është mbyllur, por në rasti konkret, edhe kur je në fazën tranzitore që sapo e ke konstatuar, psikologu, psikiatri, etj., ti do të ambash në mënyrë të survejuar, gjithkohon, ma dje lijen në raportet e shërbimit lijen, do të vëzhgohet çdo 10 minuta, ka tendenca të tila, etj., që ti shpëtosh jetën. Në momentin që nuk janë bërë këto, dhe duhet parë, unë di ka vajtu sot avokati popullit që po e inspektohen, nëse nuk janë të shkruar, atëherë këtu ka një shpëdorim detyre. Po në fakt, me qënë se u bën disa ngjarje, dhe u bën në një harë kohorë shumë të shkurtër, personi që u dojgjë në Tiran, tjetëri që u tha që u vetëvar, pasaj u ngritë ndushime shumë të mda në Kavaj, në ambjendet e komisariatit, po sepse para burgim, po regullat normalisht duhet jenë të njëjta, apo jo? Është marrë në i mas, shef të merët në... Unë shikoj që 20 psikolog që ka policia shtetit dhe mos gaboj rreth 60-70 dhe në 100 mund shkoj numri i përgjithshëm i policisë, më fali, i shërbimit penitenciar, janë të pamjaftueshëm për 5600 veta që kemi në burgje dhe për 12500 policë të cilët duhet i shikojmë nga pikpamja e performancës tyre, kuptimin e shëndetit mendor. Pra, këto raporte janë të zhdrejta aktualisht. Ne duhet të kemi rojtarët e shëndetit ton mendor, e mirëqenies tonë emocionale t'i kemi shumë të shtuar. I kemi të minimizuar në mënyrë modeste dhe nuk na shërbejnë për asgjë, pavarësisht punës që ato kryejnë dhe është për t'u vlerësuar. Dhe një pyetje të fundit dhe një përgjigje të shkurtër, sepse një minutë e pak kemi në këto momente, edhe këtë nuk mund ta lëm pa e përmendur. Një 38 vjeçar që shkon merr peng një familje dhe përdhunon një vajzë që dhe pra të thuhet që është me ka probleme mendore, 17 vjeçare. Në një familje që më të mjeruar nuk kemi çfarë themi, me situatë ekonomike tepër të keqe, që as telefon nuk kishin, sa arriti u aratis, vajzëta 15 vjeç, vajti të shtëpia e krye plakut, që a i njoftoj më pas policin. Imaginoni qëfar tereni dhe qëfar situate. Ka një perceptim kriminologjik të këtyre predatorve, grabiqarve që ne i quajmë, që familjet shumë të varfra, janë shumë të pamrojtura. Dhe për shkak të kësaj ata sulmojnë gjithkohon. E quajnë këtë si një mënyrë të shpenguar për të arritur të gjitha qëllimet e tyre, sepse mendojnë që ata nuk mbrohen nga shteti, nuk ka asnjë lloj garancie. Me një gjakësi dhe me një plan të frikshëm. Dhe këta predator edhe më përpara, madje edhe në atë zonë, kanë pasur raste të tjera. Mos gaboj, shumë pak kilometra nga ajo zonë janë vrarë 8 veta, për një fjalë goje, për një ofezë, etj. Po pra, po, kështu që ka tendenca të shtuara që varfëria e të skaqshme gjeneron problematika të këtij lloji. Madje edhe personi vet, jo vetëm viktima, por edhe personi vet ka probleme të shëndetit mendor. Edhe si zgjidhet? Si zgjidhet vetëm nga këta, rojtarët e mëdhenj të mirëqenies tonë sociale. Nëse ne nuk investojmë për punojësit social, për psikologët dhe për gjithë avangard, për mësusit, për doktorët dhe për gjithë shka, policia pastaj do jetë shumë vonë për të vajtur në një vendngjarje dhe thjesht për të arrestuar personë. Profesor, faleminderit. Faleminderit që në radar, faleminderit për bisedën, isha me profesor Ervin Karamuçon për ngjarjet e fundjavës që kemi lënë pas, të shumta në numër, të ashpra, po ashtu. Diçka e gjeni të pasqyruar në faqen tonë të webit abcnews.al, në faqet tona në rrjetet sociale dhe në kanalin ton në YouTube. Edhe bashkë takohemi nesër në orën 19:00. Mirupafshim. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.